Kjo brush u përbi derisa një 14 vjeçar po pastron të dhëmbët. Përveç saj, në arkivën e klinikës së kirurgjisë abdominale në QKUK, gjendën edhe gjësende tjera që u nxorën nga organizmi i pacientëve. Në mesin e tyre ka monedha metalike, aksesor, gjilpëra e shkrepsa, të cilat u gëlltitën aksidentalisht ose me qëllim nga pacientët. Gjitha këto që në mjekësi njihen si trupat uaj, u hoqën nga organizmi pacientëve nga kirurgu Besnik Bicaj. Ai tregon se cilat janë rastet më të shpeshta që paraqiten në klinik. Trupat më shpesh zakonisht janë te fëmijët janë monedhat, monedhat metalike, do thot parat metalike të cilat aksidentalisht i përbin të lujt me to. Kurse te të rriturit janë mjetet punës, aksesorje, mjetet punës si vjen gjilponat, zakonisht gjilpërat janë do thot ato të cilat përfundojnë në gojë për mi majtë dhe i sa ti përdorin. Endoskopisti Bicaj tregon se cili ishte rasti më i çuditshëm për të. Pa 2-3 vjetë një brush të dhëmbëve komplet e përbime, cilën gjithashtu e kemi hjek me endoskop. Me të drejtën, qatë sa ka qenë e vështirë mu përbi, ajo edhe ma vështirë ka qenë mu hjek, po mirë ka kalu pa probleme me pacientin. Bicaj shton se brenda vitit në klinik paraqiten 15-20 raste për trajtim. Por, momentalisht, që QKUK-ja ka vetëm një endoskop, aparat kë që mundëson heqin e këtyre objekteve e cila është e vjetruar. Nëse vazhdo në kështu shpejt, s'ka me pasmi, s'ka me hjekjes. Ta pacienta ose kanë me përfundu në për spitalet private, ose kanë me përfundu ja shtetet, ose në operacion, vazhdo shku shiko punt. Shërbimi endoskopik në këtë qendër që trajton këto raste, është themeluar nga profesori tashmë i ndjer Samedin Hajiaha. Gjatë kohës kur doktori Hajiaha punoj, janë trajtuar disa raste të pacientëve që kanë gëlltitur ordore, prerëse thonjësh, lugë, bateri e gjësende tjera.